shumë ica tri të vinë sa me bo nëj famën, sa me më ufry qëtu. E ti shesën men me cappuccino, me macchiato të dhe cendë. A jetën këtu a jashtë? Jashtë jetë. Jashtë, në cilin venë? Në Dortmund. A jorë për pushime? Vallaj, vishë për pushime kemi ardhë. Që sa ku jorë? E bëjnë sa tri jorë. Që që të kalu mas pari këtu? Vallaj, e shkëllqyshëm. A të kanë mirë prit mira, e ke prit? Mirë pritja ka qenë shumë e mirë, ma shumë mirë pritja në kemë bëhë dhe pak pejë gjithë pitun, po mirë shumë kësore në kanë prit mirë, shështë një kemë pas bëllë, dashtë mirë kemë pas. Po që ju në hoti, nëse kini pari, mirë presin mirë, a? Ma, që aja ku të ullë është dikun, do më thonë, na jemë, po mirë shumë, nga që ka është ma mira, vendi ka jetës për para. Pikrish dishta me të aboni pyjtje në dalin prej vitit kalun, a jetë të vrejt diçka progres? Jam të vrejt progres, jam të vrejt edhe njerës janë ma qitë, shtu që që më ka që, gjdo gjënë të shku në regull, në më thonë në ndërtimi, të shpiju nështë e një tri, për para i ka pas bitë të shpija, vishë me qërmi të gabelve që e thejshëm, pësët këshyre së këndëroj, mu i thamë që vishë komunja ma shumë që që është të rindërtu në Kosovë. Mi krazu me nume banorëve dhe që shukon edhe që shu arsët. Qytetarët janë shumë knoqën. Qka tjetër kështë ndryshu në Kosovë përveç aktualisht në gjanjen cilë e njëna, qka tjetër kështë posë që me ndryshu? Me ndryshu për të kaldej krejt në regullë është vetëm të punësimit, të më thonë të ekonomijat njerës të mendojnë pak për popëll, mendojnë pak për të rritë, se sot do gjunani një student ose një profesor mund të thamë që ka kry fakultetin, e të punoj si konobarës, e të punoj diku në universitet, është diçka shumë tragjike, që këty në trive t'ju gjenë vendet punës, që t'hapën fabrikat. Ti lo më ndërtesat soliterat, t'hapën fabrikat, t'hapën vend punime, përshë fshatë ato bërë këtë në këtë. Asë fshatë zdo me metë, jemi të bu këtë në qender. Që kjo është, që këtë politike kësha vaci. Edhe një mesaj për krejtë rritë Kosovarë nëse e ki? Unë të rritë e kam një mesaj shumë të mirë, i lusë të gjithë të rritë, që të vedesohën, të ilonë të ondrat të mërgimit, të ilonë të ondrat të gërbetit, që 90% tash veqe dinë që ka është. Musë të ndëgjojnë rranat e të tjerëve që vinë nga atje, që punën si kalit tonë ditën në përpa ushtela, shtonë guën tonë ditën, edhe minëzë i shparitë. 200 euro për shumë më ardhë qëtu më fry, më stingoj se ato janë rrena. Shumë i sa tri të vinë sa me bo nëj femen, sa me më fry qëtu më asi, asi që kalli hek tonë kohën. Unë jam që 35 vjetë atje jam, e di që ka është. Unë e mujtë rrenjë sa dushë, unë mujtë rrenjë kam jetën e mirë, e kam këto, a kam këto, për së është e vërtet aja shukë. Nuk është e vërtet, aja është një propagandë, tash nuk po di, a ka po di kusht tjetër, e na i ka shtin në kokë, që të vim na dhe t'i fryhëm një skamori këtu, e t'i shesu men me cappuccino, me macchiato të dhe cendve, aja nuk është, që aja është mesajë janë për trit, t'ullin, të rokin dijen, të rokin shkollin, të rokin punën, t'angazhohen këtu, t'i lona të andrëse, valohaj, veç në mnerëna janë të nëqinë. Pishelë, së kur në vitet ma para, për shamull, merë të 56-ën, merë për shamull dyndjet e popive, 1883-ën, kur kanë dodhën në preshevat, shqiptarteve, bëjanocit e këtonë, që jam njërë të në ardhën e, jem të emigru, jem të asimilu, jem të lëshu venin tonë. Që ata kam një mesaj për të rritë, që të vendosin të, të lona të andra, të rokën punës me sërgjistet, me ndihme në politikanëve. E jo të bojnë propaganda për një qeveritarës, për një tjetër, për një kryeministë tjetër, për të rrokën për Kosovë.